Na ka dalë dole, a e prisi musafirin studia? E prisi me. A jeni gati? Edhe musafirin e përshëndes. E përshëndes musafirin, edhe e përshëndes, se kome pas këtë në studio. E unë e për bëj një parahyrje për Shaqir Palushin, si për Mars, ku thot është pronar i Frutex nga Suhareka. Ja ka pohajnë i Suhareka, dhe bashkë du me pyth sa jënë të punësum për i Suhareka. Së ndështë ka dhe për i vendet e tjera, po për i Suhareka sa jënë të punësum. Po ashtu, tash nëse ndalim të kompania Frutex, merët me prodhimin e pijeve të frutave Relax, që e kemi edhe naturalin këtu, dhe pijes energjike Golden Eagle. Aktiviteti i ti kryesor biznesor është prodhimi pijeve me shtrirje në tregun e Kosovës, Shqipërisë, Macedonisë e Macedonisë së Veriut e vendeve të tjera të rajonit Evropës e më gjerë. Shaqir Palushin njerëzit e njohin edhe për anën e ti humanitare. E keni pa në shumë postime, e keni pa në shumë lajme që humanitetin e ka në shpirt edhe këtë kohën i dhuren donacione, sidomos kjo pjesa e studentëve. Pa ndër 100 bursa kam nda. Ja, në pëtën edhe njerë mi janë i shkollës. Ban. Studentët dhe oshër. Në shoshër kena me kopë. Edhe ka ndërtuar disa shtëpi për nevojtarët, si edhe ka ndihmuar disa spitali në përmirësimin e kushte e shërbimit me aparatura dhe interiar. Për ndryshe, Shaqir Palushi nuk ndohet asë njëherë. Po, ati shka është e mira. E mira është që edhe kërë ka qenë si kompanije vogël, ka bo donacione, por edhe tash nuk pëndalet. Se një me kërë të rritë është pak e ki ma letë me që thojnë me lëshu dore. Po, kërë i vogël, bëllë ki vështërsi, sidomos në vendin tonë që shka qenë në ato fillimet, kërë i ka pasë edhe vetë Shaqir Palushi, nuk ka qenë letë, nuk ka qenë tjeshtë. Po, shumë qka këra me kuptu këtu në emisioni Reload. Hajde, ka da ndole, në, mos ma më ndoni shaqen aty. Hajde, hajde rejsh, ka da ndole, mos mes këtu në katër këmë, që thonë. Për ndryshe, Latina të je pëlqenë shumë naturalin. Shumë. E shaqa i ka fajt. E, në këtë dhja për cjellin, a për cjellin Facebook. Me Bërënica. Po, për shambull, iftan fermert, iftan bujsh, që me që produktet e tyre, për shambull pëndë, që për me nëzirë lëngur, ata që kanë pëndë, po da ata që kanë me... Dilin, po edhe kryohen lëngje. Plus karnevali që ka më suare, gjithë të vjetë, po, mishi, po, vi. Pse se bjen Prishtinë këna me pytë, Dorë me provu qytetin e vetë. Po, që sa vjet është në Suharik. Shumë e logjikshme, dorë me provu qytetin e vetë. Edhe bashkë po më interesan a jatë din Suharik a jo. Me siguri që po, me siguri që po. Ashtë, po, po, identifikohen me një figurë si... Qka është interesant se karnevali që zhvillohet, që organizohet në Suharik, nuk është karneval me njerës të njështë Kosovës. Po, dhe nga të këtë botës. I pa pru edhe dhe të Brazilit, asë i varvarvarvarvar. Po, po, po. Që bunë. Me, numërin një internet, sigurisht. Kështë që ja, e presim, a kemi shoqin? Shoqë, ka daldole, hajde. Hajde, mi së erë. Që kështë të pjute, sa jene. A tje përvol, ose ma on, ashtë me thonë, Latina Azirin edhe Jonin, krasni që në kemi. Shëndetje. Qështë kemi? Mirë shumë. A e dhe prisuari kësë talë direkt? Po, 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 prisuari. Edhe atje por Renas, po ta mërmendja, në Prishtinë më transferua diçka? Jo, shumicën e kohës jam në Suarek, përshka këtë vetëmtarisë, ma shumë. Pjesën më të modhe të vërmëtarisë biznesore kemë atje. Kemë të diskutu në këtë parahyrjen, unë i thashtë disa fjallë për ty, dhe kemë të diskutu për Suarekën, prej jush, sa zhvillu, qësh ka jetës, qëka ka jetës, edhe më interesaj shumë pjesa e stafit. A i ki Suarekës, a janë të përzim, a janë ma shumë Suarekës, apo... Ja, shumica janë të Suarekës, edhe përshka këllë të lokacionit, edhe logistike, sigurisht, po vitët të fundit i kemi zgjeru aktivitetin edhe në Prishtinë, përkatësisht me një hotel, edhe është edhe në Lipjan një depo, edhe një fabrike vogën e persona në asit kovizurme, kështu që pjesat në 30% janë të komunat tjera. Dhe përdo pjesa ma madhe është Suarek. Po këthejemi në vite, a mundësht të tash me kujtu atë momenti kur s'ki pas kur gjo?
Sokon, as fabrika e pijes energjike, as fabrika e lonxheve, as ka qenë fabrika e letrës. Kur s'ki pas kur gjo, ai moment për ty, qysh ka qenë edhe, që ka mendojshë, qysh njerë se tash nga me dit... Jo, s'mu i me thonë që s'ku pas as gjonë, se ku pas vëlletin për me bodi qka. Tash kjo. E ndoshta, kjo është aja që e ka bo një farë hapi, po sigurisht që ka qenë shumë një rrugë e vështirë, me shumë pa njohra, sepse nuk o që këm pas një pregaditje për biznes. Starti ka qenë me një mini fabrikë, sigurisht? Po, ka qenë me një punë të ri, me një lokal 30 metra katëror, edhe i me qera. 30 metra katëror, po. Po. Po, fillimi ka qenë shumë i vështirë, dhe e kom mendu shumë atletë, sepse... E që shvendose pikrisht, se ki fillu të duket të parat ka qenë me pije energjike, apo? Jo. Apo me diska tjetër? Jo, janë dy histori të ndara, okay. Ose ma mirë me thonë dy kapituj, kapituj par që ka zgjatë vetëm 12. Okay. Në më dhënë 94 da është starti për ty, starti por... dhe dhe 2006 ka qenë një biznes shumë i vogël, tha me hapa minimal, me hapa të breshkës. Dhe kjo të regon që unë ndoshta nuk kam qenë mjaftushmi i pregaditur për me kriju një biznes sukseshëm. Prandaj edhe se jo gjithë ju zgjat kjo periudhë ka qenë po, po. Dikush 12 po jo atë shkurt sa dikush e mendon dhe dështon, a din? Sepse po. Dështon njerëz jo pse nuk dinë me bë biznes. Po në shumicën e rasteve dështojnë për shkak që dërzohen për akoma. Lodhen. Lodhen, a din? Edhe fillojnë me humbat besimin sepse një skuron që komenduan shumë më shpejt, a din? Më pason që 12 vite duhet me prit. Për me ndodhë diçka e mirë, ndoshta është në dorëzuar në dhonës, shumë kjerë. E që ka qenë biznesi parë? I me pije ka qenë. A, dhaj me pije. Me pije, por kemi qenë dhe mojnë me një makina që kanë kushtu, që kanë qenë shumë makina ashtu artizanalit për dhura në Serbi, kanë kushtu rrëth 4.000 marka, dhe me që tu... Po flasim në dhejta, dhe më tonë. Po, vitët në dhejta. Edhe me tu ka qenë momenti i parë dhe mojnë kur kemi fillu, por kumë pas menuen me fillu me prodhu nodë të shpia. A, okej. E kishëm odën, edhe thar bam me jetu pa odë, po faktin kina pije me pi. Çka thëshin, a thëshin o tranu shasha? Po do më në nëzën odën me do pa isje. Nuk mund të thonë që s'këm posë për krajen e familjes, se me të besu familja e më një kohë që s'ki as gjadën, dhe i kina marrë keqë të kursimi që i kina mujtë mi bo, për vit, kina përnu në 7-10 vjetë për mi kursu që të pare, e mi si të pare unë ja ku marrë, kushtë një mishtë po thamë, edhe ato me të besu ty nuk është pak adën. Po sepse dhe, ata kanë vendosur se krejt kursimet po, ordna, mi kanë dërzu mu dhe një farë mirë më kanë besu në kohën që në kohë që kam qenë njëri i sukseshëm, ma dje, la kena punu me ndërtim dhe që me thonë, lideri ndërtimi ka qenë vëllau i madh. Dhe ky ndryshim, ishte një ndryshim që me morën atë farë po. Certifikatën e me prionë atë, edhe sigurisht që s'ka qenë e let as për mu, po edhe për vlazën e motër e familja me më besuën që me më bëhë, po sigurisht kja kanë diku që... E tash, para 94-tës, a ki punu për dikan? A ki punu të dikush? Me punu të dikush shumë pak më punu, vetëm 3 muaj edhe to ka qenë të daja, kemi punu në Bosne, dhe thot 96-7, gjatë pushimit të verës. E para asaj ku e, para 94-tës, para se me bu, me fillu me... Ola më duke që kemi linë të punu. Me të vërtetë, ta di. Do të një vetë dhuj të njëtë të punu, a? Kena punu, s'po thamë që veshë unë, kemi punu të gjithë. Po, po. E dhe sot punu në gjithë, më stojmë të se letë se ka asko shë jetën, po kemi punu si thmi, të manë si që banë, fillemisht, e pas taj pej moshës 13 vjeqare, jena marë kajt me bujtësi ka pak, edhe unë i kom shku në Prizren, kemi shqit, kom bëtë trektit vogël, që më anë, të produktet bujtësore që kemi punu, të më anë, zarzavate, që më anë. Në më thonë, perime. Rrath pruta dhe perimeve, ko ke sillë, krejt kohë, po, ha? Por nuk me ndoj që ka naj lidhje. Në shtarë kështë... qeshtja e biznesit, po, aja dëshira më duke e letë. Po. Atin, më duke e letë, krasim me tani, vjen një periullë ku më fillu me punu në ndërtim. Dhe aja është periullë shumë e ronë për mu. Së më ka dorë shumë ndërtim. Unë me ndoj që në biznes, me bu më konë shumë punëtor, nuk bo është biznesman. A, nëse ishë shumë, a, du më... Pak... Du më konë pak dembel, atin, mi ikën aty një punë në të rana. Po, se thonjë, ta dembel ati gjenë po, qaset më të letat. Edhe unë të e po, vetën që bucia, e se du mos ndërtimi, u ka do këshëm e rëmë, 2 motore, 6 motore, ndilje në shije, në ftoftë, në zetë, edhe më ndojshë të qyshme bodi, ishka pak më të letë. Fakt, së më dula që e letë, sa e më ndoha, po, po prapë se prapë, sot nuk jam sigurisht
nuk kam pendu për vendimin që kam marrë. Po, e tash, po më interesant, u afru koha e luftës. Në për 7, në për 8, dhe se ka fillu të urëndu, të urëndu. Edhe që ka ndulli me ato pak pajisje, me ato kushtet... Ato pak pajisje, për ndaj në thamë që në familje teme ka kajtë tjertë përveç me janë hero. Ate, këtë kanë kontribu në është ma shumë se une. Për shumë në kotë luftës zlavi, jemi kënë ofër me një fshatë aty, ka ardhen me traktori ka marrë, s'ka qenë pajisje të mojë, s'ka këtë avullinë e jote. Edhe i ka tërhjek, edhe i ka pru ati ku kemi qëndruna. Edhe kështu që tani mbas luftë me njëherë, dy javë, tri javë të para, kemi fillu. Po, ka pështu, po, pajisjet. Edhe i kemi rifillu prap, po, pastaj pas luftës u hapen rrugët. Me një anë mundësit shumë për neve, po në anën tjetër, edhe importi u fuqizuja zakonisht shumë. Fillu me arë produkte për gjithanëve. Edhe gati u bo e pa mundër... Me dëpërtu, tash. Me dëpërtu, sepse kajtë më të fort, kajtë më të menqur, kajtë më të zhurë se one, edhe gati jam konë, në mënë kjo në momenti dytë, ko jam konë gati para dorëzimit. Po, që shpërë mirë, po, për një moment vendosa. Këto e në vitet e para, të vitet e të 2000-tës? Po, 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 2000, po thamë vitet e para, po kanë gjatë një 4-5 vite, deri sa po. Ku morë një vendim që me fillu me pi energjikë. Po, dhe kjo moment ka qenë, s'ku pas asë një informat, fjeshtë tishtë. E ka tërë dhe ideja, edhe se është, apë kjo arëndësishme, bashkë pëse me vendosë për pi energjikë. Nuk i gjeko vara? Jo, në pejon jam. Se lidhët pak me Gjako. A, okej. Okay. Atë e shku më kompenzim me një depo, me një, atje mi morë pije që i prodhurum dhe mi dha një pije energjike që nuk ishte të kati. Si kompenzim. Do më thonë, nuk ishte mashtrim. Nuk ishte mashtrim. Në kompenzim, jo, normalisht, kompenzim. Dhe i mojta na keni pas një depo të vogën në Suarekë dhe nuk ishte asë një copë. Edhe i mora unë i kompi për një, se di, është ta për 6 mu i kompi gjitha ato. Ska që shumë, 20 pako, që i bjen 480 copa, no? Edhe të pëlqej, të rrasë, sigurisht, no? Më pëlqy, po dhe me mendu pse shqitet një pje në gjikën këtë rastë, Red Bulli, pse shqitet shumë, dhe pje tjera nuk shumë shqitet. Dhe me ndova që nëse prodhoj një pje me një gjysëm shqmim të produktit Red Bulli, këm pra u edhe kështu kartit të diçka që u shpranu, po kjo periull ka gjatë një vjet. Një 6 muaj kam shku në për internet kafe, se s'kemi pas internet atëre. Po, në përshpia. Me... Po, edhe me qenë se kam ditë asë një fjallë anglisht. Dhe asot se di, po të pak të do fjallë i kom su. Po. Edhe më ka ndosh shumë muaj deri sa kom gjetë linje për prodhim të pijeve në kanoqë. Po, edhe kom gjetë në kinë. Aty është fjalla për pajisje, po, për pajisje edhe, tash ato fjallë që dohet anglisht për shumë linje për prodhimin po. E pijeve në kanoqe, unë nuk e kom ditën, po. Google Translate s'ka ekzistu, po. Në ashtu edhe jo i dishëm, unë me marrë një nëj përkëthës, po, qka po, po di vetë, kumë para vuë në ashtu dhe i sa, po thamë disa muj, në ashtu 6 muj ka zgjot kja për vuë, dhe i sa, kumë kontaktu kompanin, një kompanin kineze, që ka prodhu këto pajisje edhe kanë kushtu 12.000 dolar. E që shi besove kinezve me atje që pajisja, a o konë pak si 50-50? 50-50. Bile habitën, sot nuk veproj ashtu. Sa i ka mujtën kinezi në vend makinëve me futët të hekra, një kontinjarë me njësë këne, edhe kur kësha në dogon, e kësha hapë, që edhe i ka ndodhë njerëzve atër. Po ka herë në shtatë fati, pëse di, zoti ka dorë në shtatë. Edhe pastaj filloj prodhimi. Dul Golden Eagle? Po, ka dalë në podrum të shpijës në të cilën kam jetu. Një podrum më konën, ka pas një 70 metra katëror. Edhe... Prap, dhe më thonë pak si ngusht si... Ja, në ngusht, të njetën. Edhe ka qenë podrum i shpijës sigurisht pak a shumë i regullu me një farë e karamike me të kushtë. Po, dita por, ka qenë e dita që në shtapë se arre kur, momentin që kemi dalë në treg me Golden Eagle, ka qenë Red Eagle. Po, në atë kohë. Po, për një vjetë, deri sa kemi pas një kontest me Red Bullin, se për mena ma shumë Red Bullin se Golden Eagle, po... Jo, ta shi e mirë, se ki jetë për para, ta shtash është okej. Okay. Edhe, ditën e parë e kam po suksesin, sepse fillu njerëz ndryshe, një ditë më për para, folqen me mu, e ndryshe folqen atit, dhe më thonë, fillu në mund po si diçka që shumë dhe veçantët. Po. Ani pse, e kam jurën e parë kër ka ardhë me, së nështë afullar, jesh gjonë interesant. Jo, shumë mirë na sa shumë asim. Kam joni por kërë me ambalash. Pa. Pej Hollandës, së nuk më pas pare me pagu doganën. S'ki pas pare? Me pagu doganën. Malin vetë në doganë. Po, po, këm pas miqë, edhe një banush pacoli, edhe aj e ka pagu për mu.
Ta pacol, dhe më thonë... Po, po, po. Ani nuk ka shumë lidhje me... Pa. Lidhje ka familjare, po, po, po. Nuk ka të baj me bëgjetin, po, po. Sigurisht e ka atë shpirt... Po, po. Ba mirë si të dhaj. Edhe është biznesmen, nuk i pacoli tjetër. Mm-hmm. Edhe kështu që, domthonë, po shpejtja ku më këthy parët, se filloj, domthonë, shqitja... Mërna javë, mërna mujtë, filloj veç mu pranu si produkt. Po. Sigurisht, jom për mosa sot, se s'kemi pasat mundësi, linje ka qenë një linje 7 metra gjatë atën. Po, po, po përveç asoj, konkurenca ka qenë shumë e fortë. Në vëllon të në andë këni pas konkurencë edhe në qëfar periude kohore, kur produktet vendore nuk i kam lërsu. Jo, po edhe s'kemi ditë. Nuk i kanë lërsu se s'kemi ditë me produkt. Mm-hmm. Dhe konsumatori është shumë i zgjuar. Konsumatori ditë që ka blenë atën, po besimin s'ta fiton, nuk të e blanko në besimin. Pa, pa. Do në me të pravuë, me të spravuë, me po atën. Pastaj, nëse sot besën i njëti je, po sot sigurisht që do në kemi avancu me pa. Teknologjia, dia, investimin, njerëzën, gjithë kuadra, gjithë këto e ka bolë që sot me prodhu një produkt matë sigurët se sa që kemi ditë atëherë. Jo pëse s'kemi dashtë, po asë kemi ditë, asë kemi pas mundësi. Dhe kështu besoj që kanë vepru shumica për prodhuese. Po, edhe pastaj filloj me dalë emri, filloj me funksionu, po shtuan filloj, punëtor. Po, por para kësaj, na fillu me eksportu pak, po thamë, asë kanë qenë sa prodhu atë sot, nështë ta për gjysora atëre kena eksportuar një aftë asma, dhe në Macedoninë dhe Shqipëri. Do më po plasim... 2006. 2006, po. Për ma pak se 20 vjetë. Po, po. Ka shku kaq po, eksport. Po, pak eksport, por unë filloj më më frigu, të në mos povinë gazetarët, thënë, hajtë shumë i ku prodohë të këtë produkt, se filloj më folë. Të pak të në mu më duke që më folin tjertë për produkt. Po, po. A na prodohëshim podro. Po. Atë në friga që bëhet një kundër reklamën, po shumë shpejt, po thamë rreth 12 muaj e kemi ndërtu fabrikën që sot e kem, po natyrisht me kapacitet ka qenë shumë avull me që nga viti në vit investimet asnjëherë si kemi ndarë, dhe kjo ka bërë që me u zgjeru. E tash, sot kapaciteti ku qëndron? Kapacitet i kem aktualisht 4 linja, 2 janë, njëra është për problem të Golden Eagle-it, kanoqe, një tjetër për përpëllim të lëngjeve në kanoqe, një tjetër për përpëllim të lëngjeve qelqit dhe një tjetër për përpëllim të lëngjeve në plastik, si dhe linja tjetër e përpunimit të fruta. Ka qenë një postim edhe si informacion që diku 5 kanoqe në sekonda, po qysh ka qenë? Mund jenë 6. 6 kanoqe në sekonda? Po. Prodhimi? Po. Ne jemi na duket shumë si jemi të vogël, por kjo për një kompani të madhe është pak. Po, vish po flasim na, tash nëse marim kompaninë, është në Kosovë, Kosova i ka 1.6 milion banor, edhe si fabrikë me këtë problem, sekundi me 6 kanoqe nuk është numër i vogël. Pa jo, nëse këtë jemi prap, jemi prodhuesi më i madh në kanoqe, në Ballkan. Ma dje, ma te përse në Ballkan. Nuk ka as Slovenia, as Kroacia, as Bulgaria, as në Romani, as deri në Hungari. Do më thonë pohen edhe në Evropë. Po një pjesë do më thonë, po. Po. E dash, shteti për shoqen, gjatë kësaj periudhe se të kitë rokitë, sigurisht në përdyrë, me të ndimu në atë aspektin për zhvillim. Qysh ka qenë? Shteti kur s'u ka pengu. Edhe kjo është e mira. Më pëlqeu e shtë se e zbute. Së më ka pengu. Po, kjo më mjafton. Atë ka ndimu. Po, po flas njëherë, nuk sigurisht nuk ka ndihmë. Okay. Dhe vetë fakti se s'ka pengu, kjo tregon se ka ndihmë. Po. Dhe na jemi të vetëdijshëm që shumica e prodhuesve dhe biznesit në përgjithësi nuk i kemi përmbushur ashtu standardet e kushtet që do të duhemi pas. Ka shumë me të pengu. Po më pëlqen se domethënë jekoni vetëdijshëm për ato. Nuk është se diçka jo, sigurisht. Se thonë, ma ka bo për i natis? Jo, absolutisht. Ska arsye ma bo i natis. Pse ma bo për i natis? Absolut, kur. Bili, edhe në seher ka nërën kontrol. Gjithë, pavarësisht që nuk që jam gëzup kontrol ardhja tyre. Adin, si thonë, ardhja ju e nga gëzën, po shkure ju e edhe më shumë, adin, si është aja, thaj. Po. Unë, nuk që më ka gëzu ardhja tyre, po gjithë mërë më ka përmisu. Po, se t'ka japë mundësini, po, dhe vrejtjet, ka dhona fat, ka dhona qka dhe kështo që e përmisu. Pra ndaj thamë që mjafton aja që nuk më ka pengu, sepse me hapë një biznes në përëndim, duhet, prandaj unë mendoj që po flas tash edhe te shtëpia. Po. Gjermanët jo pse si kanë tarë më të mëdha se na.
50% e gjermanëve lutë, apo 40-50% e gjermanëve nuk kanë shtëpi private. Pse s'kan, sepse kriteret për me fillu ndërtimin dhe lejen, me marë lejen e shtëpisë janë gati sa kosto e ndërtimit. Dhe të mund, që në start, atje je i penalizum, si me thonë, adin, me një farë kufizimin, dhe mund, gjatë të pare, për me arë deri tje, mi marë kushtet me fillumen, ndërkohë që ne, po thamë, pe hipodromit shtëpisë, kemi fillu. Së karë më pengu, po edhe unë jam mundu me këthi me të mirë, kuptimin që me rritë edhe me pagu gjithë mund tatimet atë se më ka taku, edhe kjo tjetër të thamë që tatimet janë tullë të ngosarë. Pastaj po thamë 10%. 10% është tatimi në fitim, ndërkohë që në Gjermani shkojnë deri 46%. Dhe kjo është e mirë sepse ne tu pagu më pak për shtet, ne sigurisht që ato pare nuk i qojmë në Dubai, as nuk i qojmë kërkon, po investojmë këtu, ja reinvestojmë këtu, dhe kështu që rritemi atë. Më mendoj që kjo është do të më zgjat, sidomos më stimulu sektori prodhues si sektori më strategjik, se i vetmi sektor që mundet me ndryshu këtë debalans të importit me eksport, është pikrisht prodhimi. Po, unë gjithmonë e përmendi që vendi jonë duhet me mendu për eksportin. E ju si kompani, jeni një prej kompanive, nështë ta mujme thone para që bënë mas shumë të eksport. Nështë ta nuk jemi, jo ndoshta, por nuk jemi maj madhi, por jemi shumë maj madhi në sektorin tërë. Rrëdhë gjallët e 3-8% të eksportit për gjithësum të pijeve, jo alkoholike, eksportojmë kompania jo. Do më thonë bëhet për jube, po. Derin 68%. Po, si pas statistika zërtarë. Po. Por nëse krason me eksportin total në Kosovë, që ashtu është i vogël, rrëdhë 800 milion nëse zgatoj, na jemi shumë pak atë, se morën prirë, po prapë se prapë, është një guri që ka levizë, dhe e tjetër është që është shumë premtuese, sepse jemi në rrëdhë 30 vende në eksport. Dhe gjitha këto vende i kanë potencialin, nështë për shkak numrit të popullësisë, kanë shumë atë masë që a kemi ne si Kosovë. Dhe nëse ne kemi arritë Kosovë me shitë kaqë sa shesmi, që nuk është shumë pak, unë besoj që potenciali jonë për me arritë në këto vende që eksportojmë dhe vendet e tjera shumë i malë, dhe kja kishë me bo. Dhe kjo është dosinimi jem që me këthy, me bo lider i eksportit. Po. Edhe tash të eksporti se është shumë rëndësi se shikus të dëgjojnë eksport. Eksport thjesht për qënë malë ndiko. Po kujtë pja qënë? Tash, aj malë dhëtë me ditë që dhëtë me pas një farë vlere për me ta pranu edhe me fut në shtetin e tyre. Evropën e keni. E keni Amerikën. Australinë, Indinë. Po, jeni në krejtë vendet e larë këta që... Disa vende, po, Kuwait, adin, po, në Irak, në gjitha vendet gati, në Afrikë, në disa vendet. Dhe mund, kemi pravu gati, adin, pe një ekstremi, nuk, ose pe një... Po, kjo s'pi vjen që kontinent prejkun, pa prejkun po, nuk ka. Nuk po, është të vërtit. Kja, po, sasija është shumë e vogël. Sasija, po, thamë, shumë e vogël. Dhe që i kanë besu produkteve. I kanë besu edhe... I kanë besu... Made in Kosova, po, po, është e vërtet, edhe vitëve të fundit kemi fillu të listohemi që është shumë e rëndësishme, se fillimisht konsumatorët parë kanë qenë shqiptarët, pastaj Ballkanasit, dhe vitëve të fundit janë edhe qytetarët aty, vendasët atyre vendeve. Po, po. Jemi të listohemi në 10 zinxhirë marketeve në Evropë, në Zvicër, në Gjermani, në Itali, në Angli, Suedi. Kam pas rast me panë për lokale, për markete. Dhe kjo... Prapë në thamë, jemi prapë atje shumë minorë, por vetë fakti që ka levizje, ka rritje, është diçka që na e banë që na me u përgatitë edhe ma shumë. Edhe mësë mundallë asë. Jo, mundallë edhe mendoj që ka vend shumë për morë. Kjo periuda e fundit, këto dy vjetë e fundit, po thuj se sidomos periuda e... liberalizimit viza. Tash për ju si kompani, fillimisht pys, sa është rruga, a më me thonë minimale ose mesatare, ose... Rrugë minimale është 500 ose mbi 500, për flasë neto. Se zakonisht të vetëmi në Kosovë e përdojnë, pra ndaj e statistika zyrtare, kur dalin në Kosovë që janë tullëta, sepse të thojmi neto. Në fakt, qaj është realës, qaj në hinë gjep njëve, qaj... Po sa kështën? Kjo është rëndësi, sa kështën punëtore? Po, prapë, në Kosovë, për thamë, tatimet janë ma tullëta, edhe sigurim endës si jem të pagu, edhe pse ne si kompani paguim, më në vëndëtarisht paguim, sigurimin qëndësor për punëtor, por tatimet edhe në paga, dhe këto të mëhonë nuk e rëndon shumë pagën, por paga mesatare duhet me qenë rrëth 700 apo 800 euro, por
po tham, gjithmonë programi Nimole dhe Maximole kanë një diferencat. Po, diferencë, po, po. Edhe sa punëtorë janë, punësumë? Aktualisht janë 450. 450, dhe më thonë, dikur rrët 300 ma shumë dhe që co arikës. A i bjene ashtu për akësisht? Mund t'jenë, tash, kështë 70% që i mund t'jenë edhe Prizren. Atin, nuk e kom do, sepse ne, ne operojmë mes Prizrenit të Suarekës. Po, po. Edhe kështu që, po sigurisht që shumica prapë, se prapë, nëse 300 një, pak të në 200 njën po. Suarekës. Edhe, që ka ndodhi, a ka pas levizje, që ka ndodhi me se, levizit sektorin privatë? Levizit kanë qenë shtë... gjithmon, po në ka habit që kë vit, ndo është të ma pak kemi pas levizje, se vitin para prakë. A, okej, okay, dhe më dhënë jo në kohën jo, e liberalizimit, pos, po, po ma herë. Ka pas levizje, ka aty këto, sepse po e mirën që në është ta prej që egzistojnë si kompani, nuk i kemë në është ta 10 punëtorë që në kanë lonë kompaninë tonë dhe kanë shkute një kompani tjetër në Kosovë. Okay. Nëse kanë lonë Frutexin, i kanë në rrugë me Gjermani, po. Ose me një vend tjetër, një vend tjetër, po jo mrenda Kosovës. Po. Dhe kjo të rëgën që të na nuk është mas kishë, s'më thamë që është mas miri, por na jemi vedishëm që punëtori pjesën më të madhe të jetës zgjuar e ka lënë kompani. Po. A dhe nëse jekim gjumin... Në kalkulim, po, po është i bjerë. Kjo të regon që aj, sa jemi na përgjes në dajtyr. Sa, sa, sa do të me morë dhe përgjesi edhe për jetën e tyre. Po. Prandaj, që ka do që i bojmë për punëtori, mendoj që është pak. Minutat për shërpo ikin, e one du me provu mos me mbet gjana pa i diskutu, e përmendëm për humanitetin. E përmendëm, i përmendëm, duke thonë, fabrikat që i keni, e kemi mundal mandej edhe të pjesa e fabrikës për persona me aftësi të kufizuar, por që të humaniteti i kemi prej krejta saj, ndërtimi shtëpive, shumë qka tjetër, studentat. Tash, për shambull, pritet 100 student me marë një dyko rrëth, jo rrëth, po 100 bursa po, që kanë marë prej të është viti tretë, jo i regullë, s'kemi qenë, po do mund ko pas kohë, viti tretë është që do të ndajmë 100 bursa për student. Student dhe ka qenë një nështa, edhe pse kom ndërprej për një 2-3 vite, ka qenë disa momente kur së paktën 3 student gjatë verës i kom të aku që kanë përfundu studimet dhe mu kanë falemderu prej bursës prej bursëve në të kalume dhe nuk thamu në që ato që jemu në shkak pëse ato kanë arri sukses po ndoshta, është me thonë një tull në ndërtimin e kalasë të tyre të quajtur sukseset. Po, po, dhe kemë ka bo që prapë me rifillu, dhe unë besoj që është investimi më i mirë kur investohet në të ardhmen tonë edhe të familjeve dhe fëmijëve tonë. Kështu që kjo, për shikuesit tonë, është definitivisht blanko. 100 bursa, nuk e që kompania Frutex pret diçka, por ja, ja, kam një dhurat absolutisht, për ja, ja, absolutisht. Studentët e jo, ne kemi pas vitin e kalum edhe një në televizion, në një televizion tjetër, mm-hmm. kemi pas një emision, Golden Idea, Golden Idea, ka qenë, edhe kemi ndatë disa, si me thënë, si grante, për krimin e start-upa. Dhe kur ato njerës, në një në ka falenderu, në një së në ka falenderu, por e di që operoj për një falenderimi maj madhë është nësa aja rrinë me... Po, edhe kanë vazhdu suksesit. Me vazhdu suksesit. Edhe me u zhvillu. Dhe asë një obligim kur, da i askut, aja bamirësia, osë nësë ti nuk që mund bamirësi nëse ti kërkën diçka pra, po, po. Në i favor me të kërkën. Po, bamirësia po. Është me dhuru diçka që me ndimu tjetër. U hapë edhe një fabrikë e letrës, apo? Po. Me persona me aftësi të kufizuar. Po, kjo është në afërsi të Prishtinës. Po, që është erdhe deri të kjo? Në kompani të unë ka disa vite që punën një punëtore, në driti, cili gjatë luftës e ka humë një krah. Dhe u punësu fillimisht këndosh me punu, vish me ardhë si praktikant. Dhe ku po që ati asgjë tjetër, asgjë si mungan. Ma dje ka qenë një për punëtorë më të mirë. Dhe ky nështë ka qenë i momenti që kom kuptu që këto njerëz nëse dojnë përkraje, nëse kanë përkraje, kanë mund me arritë asë një kufizim, në mund me dhe që e kufizimi egziston vetëm në koka tonë, në mendje tonë. Dhe ky ka qenë i momenti që kam vendos edhe gjatë aktivitetet bamirës që kemi bënë vite pas vite, në më ku po që kategoria cila është ka më shumë të nevoj, janë këta. Dhe përkraja më mirë kishë me qenë nëse na i kërjojmë mundësi për aj vetë me punu atër. Sa i ka nevoj, jo veç një pak, po dhe më socializu, me kërju edhe mundi
puni mirë. I njëjti barabartë. Po, i barabartë. Krejtjer. Dhe suksesi, ani pse shumë i vështirë, se nuk është letë me kriju një biznes të ri. Sura. Por, edhe pse janë bërë 15 muaj, ka fillimi, më nësoj që mbrenda 6 muaj do të arrim që kompania të operoj e pavarën kuptimin financiar. Aktualisht ende financohet nga ne, dhe më thonë, po nga Frutexi, po qëllimi asnjëherë nuk ka qenë profitabil për neve. Qëllimi kësaj fabrike është me kriju të ardhura, për me kriju vende të reja. Sa punëtorë janë aty? Vetëm 10 janë. 10 janë, po jam të mendu me shtu linjën gamën e prodhimit, në mënyrë sepse konkurenca është shumë e fortë, dhe në ka shumë prodhës, nuk është prodhimi shumë i komplikum, për ndaj edhe një umion është ka që vogën, po mendoj me shtu gamën e produkte, në mënyrë që me ujtë të pakten me dyfishu në umri. Ose automatikisht ju edhe keni me punësu tjerë njerës. Po, tjerë. Në më dhe shtuat në umri edhe i punëtore. Tash, na po diskutojmë. Fabrika e pijeve energjike, fabrika e pijeve lëngjeve, kjo fabrikë që përmendëm tani, edhe po del ku për karneval? E i s'po ndalësh? Ko, gjithë kemi, këtë vërët cilat i kemi prioritet. A din kur thujmë ne ka herë s'kemi ku? Po. A din thirë dikush me pi kafe, faktisi ke prioritet. Se me thirë dikush me thonë, qërët po du me t'i dhoni 200 euro, vërat, gjithë gjojmë na, gjithë gjojmë ku. Kujë e se erda. Edhe unë këmë dosh me bo diqka, në shtar dhërat, për qytetarët e Suarekës, për dhëtë Kosovës. Se ne gjithë 365 ditë vimë në Prishtinë. E vërte, po. E pëse më së marrë dhe ju Prishtina një ditë në vetë në Suarekë. Kjo është edhe arsyeja pëse nuk e transferën? Po, më ndoj që aja se Suarekë, Prishtina ka mjaftu shumë, më ndoj që aktivitete. Se unë e di që për neve këshme qenë shumë letë me organizuën në Prishtinë, me një qytetë madhë me kaqë shumë, me gjithë milioni banorë, rezidentë dhe jo rezidentë, nështë nësaj ka. Po, ne kemi mendu që me bodi qka që mujtë edhe Prishtina litë me po, kushtimisht po anë Prishtina, po gjithë Kosova dhe jo vetëm, se sidomos dy vitet e fundit, kanë fillu me arë qytetarë dhe nga viset tjera shqiptare, po dhe nga diaspora. Po, e se në karneval ka shumë edhe të huj, më dhënë që marim pjesë, ke fështirë me se karnevali pak është maja i komplikum se sa një shfar të festivali. Po, vetë fakti që keme u marë më spaku 500 persona, nuk është e letë. Dhe përdojnë 500 persona marim pjesë në karneval. 700 varët varjarë në umën i tyre, po edhe shumica, sepse ne në Kosovë s'kemi tradit të organizimit karnevalëve, edhe nuk kemi edhe grupe që performojnë. Shlyës tjetëra tash më ramend, akomodimi. Po, akomodimi. Nëse 700 persona, në kjerën pak. Po, kërësisht, Suarek, Prizren, edhe në Prishtin, një pjesë i kemi sjellë të tyre, disa në kone dhe Shqipëris, për shembol, se për dalim për Kosovës, një rrugën dhe Shqipëris. E kjerën hotelin, apo? Po, njëm Prizren të vogël, edhe njëm Prishtin, po ashtë i vogël. Do më kena ka mundësu. Do më dhoni ide mas ide, karnevalit tap hotelin, a? Edhe që është po funksiona kjo pjesë, se ke prek në vendet ndryshme, biznesët ndryshme. Biznesi për qenë i sigur në biznes, mirë është sigur tavolina me 4 komi pasë. Sepse thejet njona që ndrojnë 3. Po nëse është një tavolimi një kom, gjithë mu në gjithësën rëziku që me uthyja e kom dhe me ratë e poshtë. Që që kjo ka qenë është arsyja, pëse imi mundu me kryu biznes të profileve paka shumë matë ndryshme, po që lidhen njëra me tjetërë. Edhe se ju afrum gati fundit, po më interesant sot. Sot qka edhe qfar energjie ka shashiri në aspektin e zhvillimit matutjeshëm, apo edhe këto diskutimit që kanë qenë, vela s'po bëhet bende, jo s'po bëhet aja, du të me marrë me që fabriken në shtet tjetër, ose diçka kështu, a ka kësi lëj i dirë? Jo, absolutisht, ku do që qëre, asë njerë nuk jemi të knoqëm atë më zhvillimet që bohan në vend, dhe ne jemi të prirë dyshysi njerës, në duke ma mirë e kalura se e sot mja. Po, e sot mja është e pakrasushme me të kalume. Do më thonë, në zhvillimi është, pavarësisht defekteve që janë, sepse defekte kemi dhe ne si njerës, fund fundit e allë që në dhejqë, në ato janë njerës, edhe ato gabojnë si gabojnë më ne. Po na nuk i shohemi gabimin, nuk im prirëmi po gabimet tonë, po i shohemi të tjera. Kosova është vendi mundësive. Dhe po thamë, nëse unë e kam arrit pe një fshati t'izolum, ku jam atje. Unë jam në rafë kështu, po thamë edhe këta, para se
para krijimit biznesit. Benzinën e martu. Çfarë problem? Benzinën e martu. Nusës nuk ndalosh. Domthonë kem qen kullën ku për shembull unë e martu. Unë jam martu me mësitni. Po. Edhe na kanë refuzu. Do të thosë zbatë martu. Ja, ja, pra çati në fshat izolum. Ne edhe ashtu jemi në lagje. Tash timi bën 20 shtëpi, tash kanë bën asfalt, janë bën gjithë infrastruktura tjetër, po. Po, kanë ndryshuar. Po, po flas për vitet para luftës, atën e tash po thon peni fshati pa asnjë infrastrukturë, me dal një kompani që s'ka bën nomin, po diçka ka bë. Se s'mundim na të tjerët. Atën Kosova është vendi mundësive edhe për faktin që ka punëtor, ka pas punëtor të paktën, ka dje me vajza që po din me majt Evropën, e me bo aqë pun të moja, na e vetë gjithë, për në bjene me shku më përëndim të ashtë, edhe shumë i sa këtë leviz me makinë në për autostratë, vazhdimisht të binë sy kompanit me emra shqiptarë. Të më thonë, ka njerëz që janë gjendje me leviz botën, dhe vendi është ky vend, Kosova. Që që është Kosova është vend i mundësive, edhe favore tjera që janë taksat e këtë gjonët e bojnë që këtë vend pse mësë me investu këtu. Me qenë ma një jetë për funksionim e autoshtë. Sigurisht, dhe kërku shpinjeve nuk një jetë ma mirë se kur investojmë në shpitu. Në më thonë, na jemi të gatshëm që mi dalë për balë që thojnë Evropës, në aspektin e problemit, po, me di që ka, ashtë ne, po, ne nuk, mund, që... po, nuk mundëm me prodhu vetura ma të mira se, po. Se Gjermani, se ka një tradit 70-vjeçare, 100-vjeçare, nuk e di atë vetë. Por mundëm diçka. Ne kemi ditë edhe në ish Jugoslavi, për shembull, me amësinat, furrat, borek që kanë bërë shqiptarët, asë njërës që kanë bërë. Dhe të tjerët në kanë besu. Dhe më thonë, pse, kur në kanë besu në disa produkte, pëse së në besojnë edhe në disa tjera. Nëse do të bëhet, bëhet nga ne. Erdhëm fund. Erdhëm fund, unë të falendrej shumë. E di që i ka gjona se gjithë kjo rukëtim edhe gjithë këto vjetë dekada e në pytje, tri dekada për bjenë prej se... Po, këtë vitë, do më thonë, janë bo 30 vite për ekzistimit të kompanisë. Po, kështu që jo rrugë e letë, e na provumë brenda 30-35 minuta dhe me i përmbyllë, por që kemi më taku prapë, edhe kemi me diskutu, sepse nuk pëndalesh. Me këtë normalisht me kretë kompaninë edhe stafin që e përfshin kompaninë Frutex edhe gjitha sektore tjera. Kështu që të falenderoj shumë që ishte. Falenderoj, Juve. Falenderoj, Knasist. Falenderoj.